Unë që ditë ashtë në në erë dhe njërë. Se erë dhe atë e jo. Se, do me thënë, se, do me thënë, me sa di unë, që kur jam martuar, të kam byllur në një kështjel. Po që po vuan, po po vuan. Po vuan të e pishin aty. Po, për mua be, do me thënë, një sekundë, për me pishin me makina të bukura, këshu si, që po vuan që të kam byllur, që një dole, pse? Do me thënë, qa të bërë të diqë u qoditë? Një sekundat të gjërë, zoti veting, o zoti veting, ta të gjojmë. S'kisha bërë ndo njerë nga këto, thash, hajde, ta provoj dhe unë njëherë. Oke, kjo. Gjithesi, për te isha kazë, duat ju uroj shumë suksese në sezonin e ri. Duke dhja që do të bërë. Dhe, duke shënë se jam një binjake në horoskopit. O, pëse binjake? Se binjake? Po, binjake, jam. Dhe ju jeni një binjake. Prandaj e unë gjarë shumë e vetë në sajpë. Po para pasyurës, dy pika ujtë të. Veni 4 ashtu, besoj. Po binjakët unë di që janë shumë lunatik, je lunatike? Shumë? Shumë. Që përshumë dhe jepë në një moment dhe kështu, aha, gjatë tua, idiot! Jo, jam, më shumë jam që ndroj mundje shumë shpejt, du me thonë. Ndroj mundje shumë shpejt? Ndroj? Mundje, në... Të më thënë, jo në të gjitha gjërat ndrojë mundje. Se të burri nuk e ndrojë mundje. E pra ta themi, nëse... Tashtë në ashtë kritikojë, e kështë të njërës. Po themë në që gjërat e vogle, që bëhem gati për të shkuar diku dhe ndrojë mundje, themi jo. Me qënë se... Me thënë, por të ju nuk e ndrova mundje. Nuk e ndrove mundje. Po të të falinderit dhe për urimin. Po me qënë se dolem dhe të bashkëshorti... Me gjithë se dronë dhe bashkëshorti, pyetja ime është për, që ta kuptojnë dhe njërësit, ta marim vese, kuptojnë. Qëfar nuk të ka plotësuar, qëfar dëshirë nuk të ka plotësuar bashkëshorti jo aty, që ta dimë, do me thëmë. Se unë të fajtë, ne se arruan për publikun, që ti e toni kështjel me pishin, me makina, me gjyra. Kusë është e dëshirë? Qa kemi parë në Instagrami, ose qa kam parë njërës, që jam as budalas një njërështar, po... Atërë, unë nuk i kam plotësuar një dëshirë, edhe a i s'ma ka plotësuar një dëshirë. Farës ajo, farës kjo, pra. Se këtë mund të përstit një ditën e në konkretisht. Atërë, konkretisht, nuk kam bërë një djallë, por që do t'ja bëjë, dhe i nuk ma ka blerë një helikopterë. E kupton qalës, po zëva. Unë qalës nga njëzit, ola. Unë zhije me ata shpisë për një palatete. Shqo, me trafikun që ka Tirana... Po kam shumë të drejt që e kërkohë. Po pse, a shkuet në dhërmi pa helikopter, po më thuaj. Ore, pse nuk të blen një metro, që ta përdorim gjithë. Ta përdorim gjithë, që ta blen... E kupton që ta përdorim dhe ne, të përshqivesi. Dhe ta din nëzit. Jam bajs me kom në tokë, më vjen kejtë. Po, kjo djali, kur do vi kjo djali? Apo rrugës është. Apo është rrugës. E kam që... Kur të vidu dhe atemi? Oke, për normal se s'ke si e mbanë të pëshurruar. Nuk është të me... Po. Atërë. Se unë kam nga ato shtatë zanit që muajnë e tëtë kuptojmë që jam. Po pra, nuk unë këtë të pëtje do atë beja. Që që, kujtes. Zajmina, nuk se e me barë. Kur të jem, do të atëm. Do të atëm, them. Sigur është live. Nuk është me barë, pra. Atërë, nuk është e një pëtje tjetër. Nuk është. Qëfar kanë tulacët? Që ne quna me flok nuk e kemi. Bravo. Dhe të përgjishëm për këmë? Super e si shërt. Qëfar kanë të laci që ne quna me flok nuk e kemi? Mu të bënim dhe një intervjisu si ku dojë, ke përsi që ta bëhet jetë a gotë, sa kështu. Oke, që kanë tulacët? Tulacët thjesht kanë pas i këtë gjash më përparë. Oke. Sa më përqekë, po? X-6 të kuqe dhe... X-6 të kuqe. E bëjsh taka. Dëgjo, dola nga shpia që mos të flasë për burri. A, okej. Nese, po konsumën këto pëti me burri. Tani pra për burri të flasë dhe e shpia. Dale, dale, me kap kamera këtë. Po, po pa një. Okej. Okej. Të më trëmbët të tani, vetëm sa hyra këtu mua betë për burin. Po si të duash, po ti si të duash, ne thamë të beshim pak më serios, po ti nuk tashke. Oke, do kalujem të pjeti serioze, zajmi, të kemi shkuat të për ty. Oke, kemi shkuat... Doja të dia, dhe të mathoj e ti, refrenin e këngës të në të fundit. O, zot. Shiko, titullin e ka vetes. Të lutëm, edhe kjo është para dhëtë madrë. Të lutëm, kjo dhëtë madrë. E të rejnin e këngë sënë të fundit e duam këtu të binjakët. Po një ndim nuk kam.
Nuk ka ndim, do ta ndihmoni zemra? Do ta ndihmoni? Kush do ta ndihmoj? Të lutem, refrenin e këngës së fundit. Po të lutem një ndihmë, ma filloni pa. Jo, absolutisht mos të ndihmojmë, po thjesht i nisë akapela të lutem. Jo, të ndihmojmë sepse nuk akordohet dot. Dhe po, dhe po të këndoj një këngë të vjetër ti me nën, sikur do ta dini ju që është kënga ime e fundit. Jo, unë di, jo. Vatra. Vatra atje është fan si jo di çmendur, kështu që vatër. Se tiri po e popo. Êshtë nevoja që ta qojmë? Êshtë nevoja që ta qojmë? Jo, ti jo, si ta qojmë, ja duhet ta këndoj vetë. Refreni këngës të dhe po. Jam si karamele, me shumë sheqer. Apo është e para kjo? Jo, kjo është e para, kjo është e që kemë zirë para 4 mojë. Po, hajde një këngë e bajta po. Ok, mirë, shumë mirë, mirë, super, ma më përqehu se do është e si qertë. Dhe kjo do një big. Do një Se se bën me të gjithë të bisedës. Se vërtet, jo, nuk e thonë të gjithë. Po shumë mirë, bravo, ja, e morën vesh dhe refrenin. Ure, unë kisha një pyetje tjetër që të dalë pak nga kjo linjë. Qëto se ju jeni quna dhe nuk e kuptoni një pjesën. Gocat kanë shumë gjëra në mendje. Përveç se kanë shumë gjëra në mendje, sidomos në momentin kur bëhen nëna, ka një problem shumë të theksuar me kujtesën. Që mua më ndodhë të më hiki kujtesa afat shkurtër dhe të më ngeli ajo afat gjatë. Kjo gjashta zanis apo më vonë? Se të gjitha që lindin e kanë shumë? E ka një problem shumë të madhe kujtesën. Ta shiju të dy, më keni impirë këtu dhe mua po vjen shumë në... Jo, ke shumë të drejtë. Donald, mos lind që mos harosh tekstin. Oke? Mos u bëni nën. Jo, jo. Oke? Mos u bëni nën a ka shherët, ka shpejt. Mos bemi nën a ka shherët se dhe nuk nashtë. Mos apo marove dhe atë libri, nëna dhe fëmija. Po. Sa lezova. Është libri që Donald i lexon shpesh para se... Mirë bën, mirë bën. Tani, unë kam një tjetër pyetje. Një pyetje të sinqertë. Një pyetje të sinqertë e kam seriozisht e kam menduar gjatë gjithë javës që ne ram dakord që ti të vije në emision. Ore, nuk ftohesh nga grykët ti? Ha? Realisht. Ha? Dhe nuk është se të kemi... Nuk do me thënë, nuk aftohesh nga grykët? Aftohesh nga grykët, se nuk është se ke qenë ojë me nëjë golf ose... Jo, serios e kjo? Unë pi qajra. Aaaa! Pi qaj? Pi raki. Pi raki? Po pra që parë po pinde raki. Zajmina Vasjari që parë po pinde raki për parë se të futin e regjistrim. E di se pinde raki? Go jam... Me oping. Me origjin jam nga Tepelena. Me origjin është nga Tepelena. E këthem nga një gotë, në Andrej. E këthem nga një gotë. Po mirë, mirë, po afto është nga grykët e shpjetja pa. Për mua, jo një, po shtatë gotë. Dhe me thënë, qa kemi parë, ne gjithmonë, ti gjithmonë delë shu se do të ekspozohesh, okej, ajo është zjedhja jote, nuk kam se ndërhyu aty. Kur vishesh ti? Mi e një bërë si dy grasë. Kur vishesh dhe aja në originale? Kur vishesh dhe aja në originale? Kjo është pjatësori dhe në kështu në kanë shkuajtur të do bëjmë varja. Së duke me veshur sot? Po, jo super veshur. Po, ti sot, ti e veshur... Dhe është original, është një lëkur gjarëpri. Gjarëpër, ti sot ke dalë sigur po regulon antenën majdajtit. Aj, këtodës aty la. Aja po plasë vatëm. Aja po plasë, ti plasë, ti e ujnë e djerë. Po jenë, keni një studio, ashtë të ngrotë. E kuptoj. Dhe të ju të jepti një... Qa të abinë? Dilë. Aja abinë moj motër të abinë. Hëpra thue. Një ngrotësi dhe një dashuri këtu të gjithë ju si staf, shu që për qëfar të visha mund dhe të djerësi skot këtu. Lera. Ate kalëm të pyetja tjetër. Një duar drokitja. Kalëm të pyetja tjetër. Qëfar të jem shumë i sinqertë. Të fotot e tua që poston Instagram, qëfar regulon në foto? Në më tësë, edhe me qëfar programi, se më të ato programet e mija që olloj Belin... Se ka një program Donaldi... Më shtërmëroj... Po ka një video në tonë ti me programe bërë, apo jo? Po, me program. Po të vetë me programe. Po tjetër. Me një i pitsky... I pitsky, një tipsky. Realisht, do më... Atërë, realisht. Më tërmëroj një program se unë vuaj shumë me atë Belin... Ose me ato këmët që ti zjasë, vuaj shumë. Po, qartë, kuptoj. Kuptoj mi motër. Atere, unë nuk kam kohë të merë me regullimin e fotove. Nuk kam biznesët e bia. Jo, por kam njerës që merën me pjesën në
fotove kur unë do, do më thënë që bërën retouch fotove kur unë postoj. Do më thënë që ti ke një staff të ndim për postimin nuk Instagram? Nuk duhet një staff. Po një staff, bravo. Imagino, imagino vatra. Zdo të bënde vatra në Instagram po të kishte një staff të vetin. E di që do dite? Po do dite si Christian Grey, mo. Vatra është bateristë. Pastaj, unë s'kam shumë nevoj për retouch, më vjen keq. Ne kemi nevoj për beson. Po t'lutem. Na po beli bele, po hunda hunde. Po beli çfar? Po beli bel. Beli bel. Ke beli bel? Çfarë është beli bel? Është program? Beli bel. Ah, ke beli ka beli. Apo është jo e beli bel është kënga. Është kënga e re që do dali beli bel, beli bel. Po dëgjoj, ka thënë njëri tonë sa belin. Apo nuk ka. Çdo gjë që më ka thënë, më ka thënë burri im Donald. Po patjetër. Patjetër, më vaj, çfarë idiot njëri. Çfarë idiot që ja. Atë ka thënë burri i jot që do ta belin. Po, më ka thënë. Okej, meriton. Sa të mungon zaim? Që zaim. Zaim. Zaimin apo zaim do të thënë? Zaj. Zaj. Okej, zaj. Zaj të plasin shkurtë, kam seriozisht. Më plasin shumë nickname, kështu që... Nickname, zaj, okej. Okay. Por e të të flasë, Eriola, e ke problem? I bje shkurt. I bje shkurt, okej. Sa të mungon të shash gocat e tjera, vetëm se jam vesh më bukur se ty, ose jam pak më të bukur se ty? Ishan? Unë jam shumë feministe, nuk... Ti? Pse më duke mua zikur ti të nëzirë sytë? Jo, jo, nuk të... jo, jo. Prap do ardrokit, je ka regjia. Prap. Cila është arma jote zajm ose nicknamet e tjera si këngëtare? Kush është arma jote? Kush mendon ti se është arma jote më e fortë? Arma ime më e fortë. Më thuaj, po të vërtetën. Po mos i kështu, i kështu. Në çfarë? Në çfarë aspekti? Mos i kështu. Si këngëtare, kush është arma jote më e fortë? Si këngëtare, live jo po. Live. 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 Më fal që po ta them. Më fal, më fal. Nuk dua të të marr vendin. Na fali ti po e thot. Por un kam një antipati për njerëzit që këndojnë live. Edhe un prandaj. Un pik vlere. Ata me playback mos zonë ku ka. Pa, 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 ku ka si playback? Çfarë mendimi ke ti? Çfarë mendimi ke dizajn? Ku bëjnë këta? Ja zërma, bëni di shta. Jo. Njëso. Un mos kisha probleme me memorien, do këndoja gjithmonë live. Ky është tek. Po harroj tekstin. Problemi është vetëm memoria. Dhe ku më shfuton disku? Dhe ja që vjen playbacku që hyn në punë këtë. Dgjoj, më thuaj emrin e një vajze të showbizit shqiptar që është më e bukur se ty. Ma thuaj. Po ka shumë. Po më thon një. Po një emër. Ka shumë. Është Zajmina. Po për është Zajmina janë vjen më të bosh. Është Zajmina. Shumë modeste. Ha, modeste, po është vajzë thjesht, mund të fash kur ta ftojmë se është vajzë më të thjeshtë u ka more. Po po. Ja, është Zajmina, ja diet mund të bosh pasaj. Cilat janë? Pastaj vjen Zajmina. Ona thua një emër. Na thua një emër. Po më bëj. Jo, jo, për zotin se bëj shaka, ha. Po bëj shaka. Ka shumë. Ai thuaj. Po kush është? Po një, më një, një bra thuaj. Një. Ka shumë. Ka është Angelina Jolie është. Ndoshta nuk e kuptoj, ndoshta se nga Levani dhe poshtë. Nga Les Levani është poshtë, do me dhe kush janë, kush nga emra shqiptar, emra shqiptar. Na, emra, po mirë, se më tha nga showbiz, unë nga showbiz, më nga okay, po këtë drejtë. Po dhe rezik e harove atë që thash, nga showbiz i shqiptar, nga showbiz i shqiptar. Pyetja tjetër? Okej, okay, duke thonë një, është shumë e bukur se ty? Po kush e ka thënë emrin tim që të them unë emrin ndonjë rast? Po thjesht, bravo. Na. Hajde, nuk e thash. Po ka gota shumë të bukura nga shoku. Më besoni se i kam parë. I kam parë të gjitha. Mirë, zaj, do na tregosh një Barcelet? Ose Barcelet? Mund se ti di Barcelet, zaj mi shumë tip fani, ëh, që ta që ta ju e shikoni vetë për gjithë. Na thuaj një Barcelet. Po s'ma thoni këtë gjë para se. Jo, na thuaj një Barcelet, prandaj se është e bukur kjo se bëhet live kjo pyetje, ha. Po ku di unë nuk. Një Barcelet ishte shqiptar, gjermani dhe italian. Di shumë, po nuk s'po më vjen, jam bllokuar tani. Po s'ka problem, ma thuaj. Kemi kohë, presim, pimë kafe, produksioni është gati. Nuk ka asnjë Barcelet? Një Barcelet të shkurtër. Për shembull, një lepër merr te frymë byth, ul dhe vdiq. Shajt. Është e shkurtur, e bukur, elegante. Pastër, elegante, jo banale. Aha. Na i thua një Barcelet. Apo i ke të gjitha banale ti. I pas ka banale zemë. Jo, një Barcelet, na i thua një Barcelet. Po nuk më vjen një Barcelet, nuk më kujtohet një Barcelet. Shtazania, kaq, faleminderit. Mirë.
Okay. Zajmi ne kemi lançuar një një kemi lançuar. Një foto, kemi një foto. Folti se ti budalliqe thua. Po e di, po e di, sepse di un. Po më le ti që të qesh njerëzit.